e full. Për te betejë e Koshorës, të kujtuhet ke pas takime për shembull me ish presidentin Hashim Thaçi në Koshore? Jo. Jo, gjatë betejës Koshorës s'kam pas takime me presidentin, as me ndonjë nga figurat kyçe të udhëheqjes luftës, të asaj kohë që kanë qenë pjesë e shtatë përgjithshëm, po kam pas gjatë vitit 98. Je taku me? Po, kam pas. Kujtuhet ndaj moment me ndopër? Po janë disa momente ku kam takuar. Në atë kohë ishte drejtori i drejtorisë politike dhe si i tillë është shfaq, e kishte pseudonimin Gjarpri. Zakonisht në takimet që unë e kom marrë pjesë apo momentet kur ato mundësit që jemi taku, ka qenë i shoqërum nga Bislim Zërapi që ishte shefi i operacioneve në atë kohë, shef i operatives të shtabit përgjithshëm, dikur edhe shef shtabi nëse zgabuam, nga Recep Selimi që ishte inspektor gjeneral edhe ma vonë edhe ka qenë edhe Vllavia Gim Qeles, një Florim Qela që ishte me ta dhe disa të jam tjerë që ishin shoqërus apo me detyrat caktume. Të kujtuar në ajta kemi interesant për një me mjekët që i spikën? Por realisht gjitha kanë qenë interesante, gjitha ato takime me ta kanë qenë interesante. Nga takimi por, po thuj që njoftus, po edhe takimet e më vanshme ku kem pas disa mos pajtime rreth udhëheqjes. Udhëheqjes luftës, konkretisht në rrofshin e Dugagjinit, si kisha specifiku veç e veç. Dhe më honë, kryesisht, ke pos takime me to? Po, kam pos takime me to. Me Ramush Haradinë? Po, shumë herë me Ramushin, edhe nga momenti kur kem hynë Kosovë, në qëshorë, me 24 qëshorë ne kem hynë e 98-en, të udhëhequr nga Terzema, edhe dikun 22 e pro ushtarak me kualifikimet ndryshme, edhe me Akademi Ushtarake, po edhe me Shkollë Mesme Ushtarake që i bie oficer dhe nën oficer, e kemi taku njësish, ka orë dhe janë e porë në ka vizitu e ma vonë, takimet kanë qene ma shpeshta, sidomos në një moment caktum, kur është majtë një takimi për bashkët dhe një loj koordinimi që të ndrohet udhëheqja në rrofshin Dugagjinit dhe për një ku ka qenë udhëheqja Terzema, Ramushi ka është do ditë. Në takim me të hirë në dojemi pa, po thuj që zdo dhe. Po dhe ma vonë.